Kur, me atë që ju dini, keni informacion dhe si mjek, kur shqiptarët do vaksinohen me vaksinën e kundër koronavirusit? E kjo është pyetje e vështirë për përgjigje sepse nuk ka asnjë. Po prandaj e bëri tri tanë shëjë. Jo, dakor, dakor, dakor. Sepse nuk ka asnjë perspektivë. Si s'ka perspektivë? S'ka asnjë perspektivë. Do Rama vajti në New York si sy atje. Vaksina nuk vjen Shqipëri duke shkuar me trajsen e duke lyp prandaj te. Vaksina vjen duke firmos kontrata me kohë. Duke bërë pagesat me kohë. Kur parashikoni ju që do bëhet? Shiko, ne kemi ngritur që në shtatore kemi ngritur që duhesh lidhur me njërën e firmat produse. Ose me vëndet e mëdha europiane për kontraktuar direkt me ta për të marrë ta në favorin në për neve. Fatikisht ta e në u lidhen me një organizëm i cili punon për vëndet e pashvilluara, COVAX. I cili është një organizëm i OBSH-s që ka marrë një financim të vogël nga bashkimi europian 400 milion, ndërsa qeveria amerikane nuk e ka financuar se e ka konsideruar të pabesueshëm. Dhe është i përputhshëm me standardet e vendeve të pazhvilluara kryesisht me vendet afrikane. COVAX-i ka një agjent. Po na trem tani zoti. Jo, jo, është vërtet. Tani është bër kontrata me COVAX-in dhe është për vendet afrikane. Edhe me COVAX-in nuk është bër kontrata akoma. Ta dish, ka vetëm një marrëveshje mirëkuptimi. Edhe me COVAX-in s'ka kontratë. Po na friksove tani. Edhe kur i bie vaksina tani? Prit. COVAX-i merr për sipër. Po. Vetëm sjelljen e vaksinave në vendet që bëjnë këtë marrëveshje mirëkuptimit, maksimumi deri për 20% popullsisë. Ka që ka COVAX-i shkruar, janë letrat. Dhe koha e sjelljes vaksina nga COVAX-i është deri në fund të vitit 2021. Pra e kuptoni për sa pak dhe për sa kohë gjatë? Kur do fillojë? Me përmendimin tim dhe nga informata që kam unë, COVAX-i do fillojë të furnizohet. Po. Shqipëri nga Koriku, jo të furnizohet COVAX-i dhe pastaj do fillojë shpërndarja në vendet që ka marrëveshje. Edhe kur vjen Shqipëri? Unë mendoj që po të vazhdojmë me COVAX-in, Shqipëria do të vi në Shqipëri do të vi nga gushti, nga shkëtori.